të nxirret nga funksionaliteti Ministria e Brendshme në asaj kohë që ministri i cilit ishte Fatmir Gjafa. Këto bute alli që unë nuk e di pse te i bëjnë këta. Këta i bëjnë që janë dëshprime dhe janë një amulliç organizim total. Kur një parti nuk funksionon me institucione... Toska nuk është dakord. Kush nuk është dakord? Toska, kolegu, gazetari. Shof që ka po bën reagime, po Toska. Shiko, është Toska dakord me këtë, po ne pra punë jemi që Toska ti biri curles vet dhe unë ti bi curles ti me këtu kuptimin figurativ. Shiko, arbri Ibsen, arbri e nisi bisedën me një pyetje që do të ishte e dyta për ta bërë i para. Gjithsesi un po kthehem te pyetja që do të bënte arbri. Sot më shumë se protesta... Da, arbri ka drejt të bëj pyetjen vet, nuk ja imponojmë pyetjet unë atij arbri, se unë kemi të sku kërkuar analizë. E ka të drejtën, mund ta bëj. Nga renditja e ngjarjeve, kjo ishte e dyta që do të merrte një, më thon, një përgjigje apo një zhvillim. Unë mendoj se sot çështja më e rëndësishme për gjithë Shqipërinë, por edhe për gjithë opinionin publik është lirimi i Sali Berishës. Po e trajtova më herët unë prandaj. Do ta fillojë ndryshe. Nuk kisha dieni për këtë çështje, por lidhur me bisedën unë këtë shoh çështjen më të rëndësishme sot. Do ndalemi dhe atje, po nga që me panelin e kaluar fola pak për protestën, e fillova ndryshe tani. Gjithsesi. Okej, gjithsesi ti rikthehem çështjes se mos të ndërpres dhe Ibsenin sepse kemi në Sky, do të themi gjë që për mua në qofë se qytetarë ngelin çdo ditë në trafik, nga 2 orë, nga 3 orë, dhe nuk reagojnë, nuk është problem fare në qofë se ato ngelin 4 orë në trafik. Pra, ajo protest, edhe pse mund tjetë në numrat vogël, i shërben gjithë qytetarëve që të sensibilizohen dhe të thrasin mendjes, që në Tiranë, ky orar, trafiku, është shumë i rënduar dhe ata duhet kërkojnë shpjegim nga përgjegjësit kryesor që është Bashkia e Tiranës, po ashtu dhe institucionet përkatëse. Ndërsa, për kësaj përket opozitës, unë mendoj që këto lvizje që bën opozita, të paktën po krijon një thije shpresë tek të vetët, po krijon një frym besimi tek të vetët dhe më pas kjo do perceptohet edhe si frym besimi edhe tek pjesa tjetër që sot po qëndron më shumë e tërhequr sepse dihen arsyet sot Shqipëri që Ibseni i ka shpjeguar dhe ne i kemi shpjeguar. Sot pritet nga opozita që të vazhdojë aksionin e saj opozitar që popullit dhe qytetarëve t'i dalë frika në mënyrë që në të ardhmen këta të jenë qytetarë me kurajë dhe të votojnë të lirë. Për sa kohë qytetarët friksohen dhe nuk ndjen të lirë të votojnë, pa dyshim që numri i protestuzë apo numri i dhe i demokratëve që të dalin në rrugë do jetë i vogël. Sot opozita e ka betejën e saj me ringritjen e institucionit besimi në vetvete dhe tek qytetarët. Për sa kohë kjo kërkon shumë punë, kërkon shumë përkushtim nga opozita, nuk bëhet qiameti nëse ngelin qytetarët 2 orë dhe 3 orë aty, sepse kush jeton në Tiranë e di që trafiku i mëngjesit dhe trafiku i darkës është i papërballueshëm sepse keq menaxhimi i qytetit. Do të ndihmojnë Lalierin, t'u nxjihet në qytetarëve, se pak na nxjin për ditë, po t'ja nxjin edhe këto një 2 orë tjera. Gjithsesi, nuk vuajnë qytetarët nëse rrin 4 orë në trafik, po rrin për ditë, ne për ditë po vuajmë dhe nuk reagojmë drejt qytetarit. Të reagojmë njëherë, po të dalim të reagojmë mirë, pse po na nxjihet jeta? Pse ne ulim kokën dhe nuk pranojmë këtë lloj sjellje? Pra ne duhet të dalim edhe Në këta aspekt unë jam shumë dakord me, pavarësisht se ti domun je i asaj linjës që e kanë fajin qytetarët, unë nuk jam qytetar. Qytetarët pasi që e kanë fajin, një popull do qeverisë siç është Ibsen. Kjo është postulat. O, unë nuk e bëj këtë për populizëm, po ta them që qytetarët nuk kanë faj, se qytetarët janë njerëz që punojnë çdo ditë, merren me halle. Për ditë rin trafik, më Ibsen, nga 4 orë jemi në trafik. Çon orën 6 deri në Tiranë mëngjes ka trafik. Në orën 4 pas ditës deri në 6 ka trafik. Mund të ta them, dakor, ta mund të ta them pse qytetarët tash këtu ka dy gjëra, qytetarët janë friksuar apo qytetarët kanë humbur besimin. Të dyja janë në mendimin tim, të dyja. Po janë të dyja. Një pjesë këtë mund ta pranoj. Që qytetarët një pjesë e mirë kanë humbur besimin, kjo është evidente. Pse është evidente? Sepse ka pas raste që qytetarët, për shembull për protesta të rëndësishme, ka pas raste edhe kur filloi Sali Berisha gjithë fushatën e tij të foltorës për ringritjen e Partisë Demokratike, që edhe antarët e Partisë Demokratike 5000 vjet kanë ardhur dhe kanë nejt pak nga ditë në minimumi 5000, po thënë, kanë qenë më shumë, por që kanë qenë mandatumrë, kanë ndetë në një temperaturë shumë të ulët në stadium. Pikë është për të mbështetur Sali Berishën ato që thote. Në demokratizimin e Partisë Demokratike, dhe Sali Berisha erdhi në unison me një grup të madh njerëzish tjerë që e kishin kërku paktën 5-6 vjet përpara demokratizimin. Pra frymën e krijimit në rrugën